5 gabimet më të shpeshta që ndodhin në palestër. E po ja, u futëm në palestër. Ndër gabimet e para që bëjmë, është që nuk bëjmë shumë nxemje. Mezi presim, futemi, lëvizim pa krahët edhe opa, o burra. Mos e anashkaloni pjesën e nxemjes. Gabimi i dytë, pushimi i gjatë me seteve. E kryesisht kur je çefli i muhabetit. 2 hours later. E pasi e rahatu mirë e mirë muhabet, pasaj kujtohesh që oh, kam lënë setin për gjys. Përdorimi i telefonit gjatë ushtrimeve. Menja është komplet e shkëputur nga çfarë ushtrimi po bën, ndërkohë që ti po lëviz po pa efekt. Mungesa e kontrollit gjatë ushtrimeve e pa efektshme edhe me mundësi dëmtimi. Okay, edhe në fund stretching. Por nga e stretchingu special 1 sekund për anë, se qajmë ne trim 30 sekunda, 6 sekunda për një pjesë trupit. A, ashtu, kaq, mjafton, maroj.